Moshë nderuar, selamu alaikum, alaikum selam. Cilën gjymtyrë duhet prekim që mos ta marrim dikën mësysh, siç thonë njerëzit? Ej, Zotin ma dhe lam dhe Trurin, do të me prek trurin, se s'ke tru, në gjallafet dhe botës. Asi gjymtyrë nuk preket, që mos me marrë tjetër mësysh, asë gjë s'preket. Ej, që nga ka qëtë me këta njërë, zë po, lam dhe Unë, në isha Allah tala, po shofë në një projekt që të marrim çmimin Guinness, isha Allah, me këto loj të forta që kemi nësi popullë. Nuk na e merë një i gjallë në botë, besoj.